Kam lejo të falem bi një sejadet kushkut emri Allahut. Nuk është mirë që sejadet kushkut emri Allahut vëndohen për toke. Se emri Allahut du tjetër lartë, ingritur lartë. Nëse ka sejadet tjetër ku nuk ka emri Allahut është më mirë, apo pas sejadet. Se i gjithë vendi është i pasër, dhe dhëtë përveç varezave edhe banjës si që ka arën hadith për nga meri sallallahu aleyhi vësallem. Dhe kështu që nëse s'ka se gjatë tjetër, mëse vëndo emnë Allahut në tokë, por falu në qilim, apo në tepeson ku je duke tu, mjafton ajo se ajo është vendi pasër dhe nuk ka nevoj për një se gjatë tjetër speciale,